është simbol I rezistencës edhe I trashëgimisë së vlerave tona islame, edhe mos shkputjes së atij zinxhiri të madh të vlerave të drejtës të udhëzimit, por është edhe një gjurmë shumë e rëndësishme e trashëgimisë tonë të pastër shqiptare. Xhamia e Plumbit në Shkodër është një ndër objektet e kultit më të rëndësishme jo vetëm në Shqipëri, por dhe në Ballkan. Ajo do t'i nënshtrohet një rekonstruksionit plot. Nevoja për ndërhyrje, për rekonstruksionin e saj, por edhe për mbrojtjen e saj nga përmbytjet, ka qenë e domosdoshme. Për të shpëtuar këtë monument të rrallë, e cili është I vetmi monument që lidh periudhën otomane me periudhën e kohës së sodit këtu në Shkodër. Ndërhyrja fundit në këtë xhami është bërë në vitin 1865 pas përmbytjes së madhe të Shkodrës. Përmbytjet e një pasnjëshme kanë lënë gjurmët e dëmit në këtë objekt, I cili është shpallur monument kulture në vitin 1948. Arkeologu I Drejtorisë Rajonale të Kulturës Kombëtare në Shkodër, Helidon Sokoli, prezanton disa detaje të projektit. Po bëhet gati ngritja e kantierit të restaurimit dhe ndërhyrjes në sistemin mbrojtës. Ky është një projekt ambicioz, sepse parashikon pikë së pari zgjidhjen e problemit të përmbytjes së këtij objekti me ndërtimin e një sistemi mbrojtës, e një dige për rreth objektit, e cila do nuk do jetë në aspektin vizual e dukshme pra mbi sipërfaqe, por e gjitha do jetë në nëntok, do të nënshtrohet restaurimi të plot në fasadë si jashtë dhe brenda, ndriçimit ringritjes së minares, dëmtuar që në 1967, ajo nuk u ringrit më, duke rikthyer pra një element shumë të rëndësishëm në këtë objekt, siç është minarja. I entuziazmuar për restaurimin e xhamisë, është dhe myftiu i Shkodrës, Muhamet Sytari. Unë e thash edhe në predikimin e ditës së xhuma, që këto kolegët e mi të myftinisë po lajmëronin se është e xhumaja e fundit në xhamin e Plumbit para restaurimit. Unë thash në fakt kjo është e xhumaja e parë që i paraprin një gëzimi shumë të madh, që është kthimi në identitet të plotë të krejt kësaj xhamie. Pa tjetër që duhet për me falenëru në krytë të herës qeverin turke, dhe shpresojmë edhe lutemi që në harkën e një viti, në nështë edhe ma pak, të ritakohemi në këtë vend, shnoshe mirë për ta prahiru njëni tjetin dhe për shiu bukurit e xhamisë së Plumbit. Restaurimi xhamisë së Plumbit po kryet fal investimit të qeverisë turke. Punimet pritet të zgjasin 10 muaj. Arkitektura saj është unike, një miksim i stilit osman me ata arab. Kjo xhami është e vetmja në Shqipëri, që përpara se të hysh në sallën e faljes, ka një borë me kolona të gjëra. Një objekt kulti ndërtuar në 1768-ën, që në ndërtimin e tij pra ka një miksim të arkitekturës turke me atë arabe. Këtë shohim që në hyrje, ku në objekt hyet në një obor të mbrëmshëm, i mbuluar me 12 kupola dhe tamburi kryesor që shkon në një lartësi deri në 20 metër. Duke bërë në xhaminë e vjetër në vendin tonë më të lartën pra dhe më të madhën në dimensionet e saja për sa I përket xhamive që na vijnë nga periudha osmane në vendin tonë. Myftiu I Shkodrës, Imam Muhamet Sytari, kujton me nostalgji se pas shkëndijës së parë të rënies së diktaturës në 16 nëntor të vitit 1990, qindra njerëz të gjitha besimeve morën pjesë në hapjen e kësaj xhamie. Në një prej librave të mi kam shkruar për një letër madhi për të dashurën time. Edhe ajo e dashur ishte xhamia e Plumbit, ku unë kujtoja, këtu edhe 30 vite më përpara, Hafiz Abrikoçin, aty në hyrje të xhamisë së Plumbit, së bashku me myftiun e vjetër të Shkodrës, Haxhi Faik Hoxhën, rahmet paqen, edhe Hafizi që mante në dorë çimin e pejgamberit, alayhissalam, dhe ne vraponim për shku për ta prekat e për ta puthat, edhe njerëzit ishin turma që vinin, sidomos mosha e tretë, pleq plaka që u shkonin lot për faqe, edhe unë isha i vogël, isha fëmi, edhe thosha me vete se pse qajnë këto burra, pse qajnë gjysh jemu, se pse qajnë nana jemu, se pse ata kishin madhin e një periudhe të gjatë në të cilën ishin privu për ta lutë Zotin në mënyrë të lirë, në mënyrë të hapur. Xhamia e Plumbit është e vetmja xhami shqiptare, e cila renditet ndër 50 xhamit më të bukura në botë. Xhamia e Plumbit shtrihet në një territor me një sipërfaqe prej 6804 metër katror, ndërsa objekti ka një sipërfaqe prej 452 metër katror. Lajmi më I shpejt në celularin tënd.